Pas diskutimeve të shumta mbi investimet që do të kryhen në shumë sektor, ku vendi miratoi sot buxhetin faktik për vitin 2013, si dhe të gjitha projekt vendimet e rendit të ditës. Gjatë interpelancës së kërkuar nga ana e deputetit të Lëvizjes Socialiste për Integrim Vangel Tavo me ministrin e energjetikës dhe industrisë Damian Gjiknuri, u fol për problemet në sektorin e energjetikës. Tavo theksoi se nuk janë të pakta rastet e mbifaturimeve, fakt i cili u pranua edhe nga ministri Gjiknuri. Më herët deputeti i Partisë Socialiste Auland Balla nënvizoi se kjo është hera e parë në 5 vite që një qeveri rishikon buxhetin me rritje. Duke marrë shkas edhe nga vizita e kryeministit Rama në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Balla bëri një krahasim të shpenzimeve të tij dhe stafit shoqërues me shpenzimet që bënte për të njëjtin udhtim ish kryeministri Berisha, e që sipas tij kanë qenë shumë herë më të larta.